Okay guys, so stashed on these now. Shit. I don't got water out in. On these now, fire. So stashed. Pristine, on these. Gonna get deep level with these guys back. Shut your tongue, tongue, shimmy rubies. All the slicker has got me feeling no way. Now I'm looking at you and I can feel the heat arise. Trying to fill the hole in my heart just for the night. Don't mistake this feeling. Mirësar dhe të prapë një pjesë të vlogët dhe që po të pomë jëmë po duket ekstrem fort që tash për momentin jëmë kushkësurë dhe jëmë transferu kështu që tash këtu kom jetu dhe që po duket nështë për mes që kjo mëne që të ushët në bërë që të kështu që kështu thonë këtu jëmë transferu dhe kom jetu këtu nuk e di përso jëmë banis nuk po di lokacione nuk bën me otregu. Përdu këtë ekstra mire dhe është shumë fort kështu që qëtash këtu kam marrë vloga shumë që kom e bo me shuk që kom Pristin të shkësullu se na ikon që jam vlogira edhe kom ma shumë shonë sa me bo ma shpesh në Pristin për shemë vloga se dal ma shpesh e kom angat edhe është nice pësëmi që qëtash kam marrë ekstrem shumë video të furta kështu që po mja jo kalëzuva edhe me Cinematic. Po do këtë ekstrem fort, s'po këtë zemi mojë që nga mirë në kështë për të nga pëmbjen. Po do këtë shumë fort. Dhe po është shumë qëtësi, nuk po ka asë kjera, asë kur gjëse ku po është ma anej. Rrugës kryesure po ka zhurëm, kështu që qiknej po do këtë shumë fort, që ati është autostrada, po do këtë edhe një pjese Prishtinës. Kështu që shumë mirë edhe kush do në më më taku, hajde një më shkësovë. Dhe shpa bëni tullullu në tërre në Instagram, kështë që mos harroni me Niko Rik. Mos harroni me Niko Rik, këna me bo qëdini, këna me bo takimin me kitë juve, kush do që ko qëhë në ordo dhe me në taku neve, jena one, Valjoni dhe Nderim Bobaj. Kështë që one, do në atë berë Valjoni Vibes edhe Nderimi Vlogs, shkoni bënja një subscribe. Edhe aty vëdjenve, kështu që kena me bo një takim të shishi Skëndërbeu me një korek ura 15.00 të Skëndërbeu aty ku është me kolin e vetë të bo drifta. Kështu që aty shimi kush dhe morën ura 15 Kate Heidi, kush ko mundësi morën mësë mungëni se ka me konë shumë interesant edhe kena me bo sene shumë hajgore, kështu që mësë mungëni. Qëke që ato është ta mi u ka dzu për qëtasht bese që që kjo vlog ka me konë edhe nëj pjesë tjetër për mas, se është shumë i shkut dhe qëtash, kështë që shimi nëj konë tjetër. Peace! Hello, përshëndetje dhe mirë se arët prapë në pjesën tjetër që t'i vlogët, sot është dita e 200% ndru këto, data i 25 t'im vlogët, po 25.6.2018, dhe po duket mira vetë, jëmë që ma herët, kështë që në pota që me bota shajtë kja filloj vlogët, më thami që të live këshu njërë për shkak se po mbjen dille dhe po mpengon, po është mund të pak vrandë dhe pak dille, kështë që nuk e di që me thonë, po është pak ftoft, edhe nëzat edhe ftoft, a mo atat mirë, qëra.
muito até ao caldo. Tipo, o meu é o caldo de jet. Deixa até ao baiado, que se tu um churro em comente, mas é caldo, mas é caldo, mas é caldo. E eu, meu pai, não é jazz, se não é sempre que lembro de lugar, de que o meu este é forte na boss cinematic, que estou a. Por mais um bocadinho, nós estamos a rodar a esquina icona de Omar Mevete, é de. De que eu. Dada só de ela é mó, de que vlog por fundo de sódio, se está nem bom, de que me gode, se estás do bom, já cada 5 minutos. Mas eu dei 7 minutos, mas eu me desvanço, se eu me gode de um bom de vaiat. Gostou de chamar-se e me tringa de canal, até uma sara nem bobo subscribe. E dá like no super chat, de que o vídeo. Mas eu dou-me para o vídeo de minha, alô, até a vez, abonou ou se subscribe, se estás mais herde. Se eu quero mais um vídeo de mira, gostou de. Mas eu não podia chamar a thumb, shimmy mavo na icon, men IPS teatro vlogger. Peace! Ok, so guys, mirë se ardhët prap me pjesë që ti vlogët. Di që nuk më bën sen, oh shit, pëso prish fokusi. E di që nuk më bën sen për qëtë video, kështë që nuk po kom që me bo, kisha bo nëj sen interesan me loga nëj sen, o mo. Are you fucking this focus po prishet, man? E di që nuk më bo sen, kështë që nuk e di qa ka për qëtë vlog edhe ka posë dhe cinematic ku më full pak, po kështë hajgore ose di qka e di që s'ka posë më falë një që sekundë që kjo vlog fa një veç është një video kështë si një editim, editimi që saj videos është një kualitet shumë maj mirë se i video kalume që u konë, kështë që prit një videot e tjera. Tu fol për kualitet për brishet të fokusi, vesh këshere. Kështu që... Oh, fucking, fucking fokus. Më së prish. Kështu që... Editimi ka me konë halo maj mirë. Në videot e tjera ka me konë se që kjo edhe maj mirë se që kjo video që ka me dollë. Dhe që tashtë... editimi ose video është në mënyrë perfekte, kështë që piqë ta është prishet përshkak se përprishet fokuse dhe kështë që në është e bëj krap ose në i sen, kështë që të ndrej durën së më ljod. Që kjo video nuk ka sen konkretisht që është ashtë edhe më herët, veç është me sen. Kjo video nuk ka konkretisht sen, kështë fani ose në i sen, veç është me cinematic ose në i sen, kështë që ma shumë nuk po di që me thonë në zgot. Prit një vlogat e tjerë ka me konë shumë alet, shumë interesant, kështë që kjo ke kitë që adoshtë a me jo kaldzu për sëd edhe tëng tëng shimin vidë nashme. Bye!